kaki bre, qishto? Kur gjo, bre, la, kur gjo, një vjetë e prita këtë vjetë tëri, erë, kur gjo kërkuj, se më ka kalej mirë. Se sa më rëse të kalu mirë. Jo, kja me knaqet. Po shfrë qka bre, ki nevojmë, po du me disponu ty. Faleminderit, po së di, diska... A më nësh me najtë vëqë edhe pak? Po, bre, loshkun për ty, për ri. Po të qarosi po, diqka? Bama, me shka për më qaros? Po të qarosi me një kangë, për shambull. Bën. A bën? Bën, nalu. Bën, bën, bën me i kongës. Shta se i duhet në një qikë, se qikë të angështo.